Në Gjakov, në prag të fillimit të muajit të shenjtë të Ramazanit, Shoqata Humanitare Bereqeti ka filluar kampanjën Sofra Ramazanit, e cila ka për qëllim grumbullimin e ndihmave humanitare për familjet në nevojë. Koordinatori Shoqatës Abdurrahman Bejtullahu shpreson se deri në fund të mbledhjes së ndihmave, kësaj nisme t'i bashkohen edhe bamirës së tjerë. Ne në komunën e Gjakovës kemi filluar tash 3 ditë me këtë projekt dhe falë Zotit kemi filluar mirë, fillimi është i marrë dhe i mirë. Duke ditë se është një krizë shumë më e madhe se viteve të tjera, duke ditë se ngritja qime ka bëhu ata të vetën, por ne falë Zotit kemi bashkëshëm të mirë me komunën tonë dhe të njëjtën kohë kemi bashkëshëm të mirë me bizneset ku ne furnizohemi dhe kemi qime të vjetra. Një pak është shumua arrim vlerën e saj me vlerë 30 euro, artiku që po shifni, njëjtën kohë bëjmë apel tek bizneset e Gjakovës, bamirësit, gjimalinë tonë, e me qëntit e diasporës, ata i kemi ajken tonë që në animojnë, se kemi shumë kërkesa që ndarë Zotit dhe natën e Ramazanit të gëzojnë diku e 500 familje. Pako që pritët të shpërndohen për familje në nevojën ushqimore, kjo aktivitet është i përvitshëm dhe ka për synim që sa do pak të dalë në ndim familjeve në nevoj, sidomos në këto kohë të vështira të krizës ekonomike.